Kujtove disa episode, por në fakt, Zoti Paor është vlerësuar në Mosgaboj disa muaj më parë dhe kur doli në krah të Kosovës, duke thënë se nëse Serbia qëndron pas sulmit në Kosovë dhe i referohet sulmit të Banskës në 24 shtator, automatikisht ajo do duhet të ishte dorë nga ndarësimi në BE dhe sipas Zoti Paor, edhe përmes ironisë, ka thënë se Serbia mund vazhdoj të qëndrojë në zonën e interesit të Rusisë, apo jo? Po, ka qenë kjo deklarat ati që më duke se pati e thënë në një forum vetëm pak javë pasi kishtë ndodhur Banska, është vërtet shumë rëndësishme pra që ai njeh mendesinë e rajonit dhe kupton qartë se çfarë do tëtë të kesh punë me një president si Vučić, por në ditën kohë edhe me udhëhecit e Kosovës, këtë rast me kryeministrin Kurti. Me gjithatë çfarë pritet nga një emisar i Bashkimit Evropian, duke qenë se në fund të ditës Bashkimi Evropian ka një e qasje neutrale ndaj statusit të Kosovës, është ndoshta vetëm një qasje më balancuar për çfarë Lajçak deri më tani është kritikuar.